Në Shtetet Bashkuara ndodhen një grup sipërmarrësisht të rinj nga Kosova në kuadrin e një projekti të Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID. Ata kanë patur takime në disa shtete amerikane dhe së fundi, në përfundim të vizitës, ata ndodhen në New York. Të ftuar në studion ton të New Yorkut, ne kemi sot njërin nga pjesëtarët e grupit, Lulzim Syla, partner menaxhimi dhe drejtori menaxhimit të zhvillimit të një firme investimesh në Kosovë. Zoti Syla, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Nga takimet që keni patur në bizneset të ndryshme amerikane, cila do të veçonit si më interesante dhe më me vlerë për ju? Fillimisht do të dëshiroja që të falenderoja Departamentin e Shtetit Amerikan që ka organizuar një organizim tillë përmes ambasadës amerikane, që programi në cilin na jem quhet programi i vizitorëve ndërkombëtar. Në kuadër të këtij programi ne jemi si pjesëmarrës në kuadër të ndërmarrësve të rinj të Kosovës, cilët jemi pesë anëtarë, jam unë Lulzim Syla, Bleta Zeqiri, Valon Canhasi, Shpëtim Lila dhe Ardit Krasniqi. Sa i përket vizitave dhe eksperiencave që i kem pas, mund të them lirisht se ka qenë një gërshëtim jashtëzakonisht i madh dhe i mirë i eksperiencave që i kem bo gjatë gjithë shteteve që i kem vizitu, duke filluar nga Washingtoni, Seattle, Pittsburgh, Kansas dhe tani në New York. Dhe mund të veqoj se takimi me Departamentin e Shtetit përkatësisht me zyrën për Euroazi ka qenë një takim jashtëzakonisht frytëdhënës, ku ne përveç që kem qenë në cilësinë e ndërmarrësve të rinj, nikosisht e kem pasë edhe një, të them, sinqerisht edhe një tip misioni, ku kem arrit të lëbojmë për fushat caktume në që Kosova ngec në zhvillimin ekonomik. Pastaj ka pas takimet ndryshme në sektorin e asociacioneve të bizneseve, ka pas në takime të rëndësishme në universitete dhe qendra hulumtuese, gjithashtu edhe në inkubator të biznesit. Ju jeni partner menaxhues, drejtor për marketingu dhe zhvillimin e kompanisë Elen, e cila merret me produkte dhe shërbime në fushën e elektroenergjetikës dhe të energjisë së ripërtritshme. Si veproni për siguruar klientët atje në Kosovë? Thënë drejtën, gjendja momentale e biznesit në Kosovë është vështirësuar pak. Kjo ka rezultuar domethënë si rrjedhoje e shumë faktorëve, duke filluar nga mungesa e një ndërtimi të infrastrukturës të përgjithshme që do të ndihmonte nga ana e qeverisë bizneset për të zhvilluar aktivitetin e tyre, po gjithashtu së fundi edhe kriza ekonomike botërore ka prek paksa në disa sektore dhe ekonominë tonë. Është bërë një ambient i vështirë për të punuar, po mundohem që gjejmë klientë dhe të punojmë edhe me kompani ndërkombëtare, ku një prej vizitave që kemë bënë në shtetin Amerikan, shtetet e bashkuarat Amerikës, ka qenë një përvojë e mirë që të shkëmbehen përvojat e bizneseve dhe të krijohen kontakte të reja për të sjellë investitor të huaj në Kosovë. Në çfarë mase ka hyrë në përdorim energjia e ripërtritshme në Kosovë? Në Kosovë është punu në drejtim të legislacionit për energji të ripërtitshme, por ende mbetet shumë për të bërë, për shkak se për dallim prej shteteve tjera, në Kosovë ekziston edhe një paradoks që duhet ta eliminojmë, është ajo se në Kosovë ka mungesë të energjisë elektrike, sidomos gjatë muajve dimrit, ndërsa në anën tjetër në kapacitetet prodhuese janë duke shumë më të ulta, që bënd që të kemë një zbrastir të kërkes të këtë ofertës se përket energjisë elektrike, dhe kjo do duhet zavëncoj përmes prodhimit energjisë alternative, përmes erës, përmes djelit dhe energjive tjera, burimeve alternative. Dhe qëka do duhet bënd të qeveria është që të eliminante taksat për importin e produkteve që do të mundësonin prodhimin e energjisë alternative. Kjo do të ndikon një jashtëzakonisht një shumë që të pakten edhe 1% në qofse do të rrete kapacitetin e prodhimit të energjisë elektrike, për prodhuesit vendorë do të ishte jashtëzakonisht e mirë se ardhëm, për shkak se një prej faktorve kryesor që ndikon në zhvillimin ekonomik të Kosovës është mungesa e energjisë elektrike, që faktikisht është edhe faktor për sjelljen e investitorëve tuaj. Dhe sa të vështire kanë firmat e energjisë të sigurojnë licenca nga qeveria?
Ekziston, është kriju një mekanizëm në kuadër të tentit regulativ të energjisë, janë kriju standardet për marrjen e lejeve dhe licencave të energjisë, ekziston një autoritet i pavarur për institucioneve tjera, i cili deri më tani ka funksionuar mirë, vetëm mbetet që të jetë transparent edhe tutje, përndryshe ekzistojnë rregullore të cilat për momentin ka disa vështirësi që të arrijë deri te ato licenca në kushte normale, ka pak burokracie, po shpresojmë se në vazhdimsi do të ketë lehtësi rasa i përket zhvillimit të energjisë drejtpërdrejtshme në Kosovë. A është bërë korrupsioni një pengesë për firmat energjisë si kjo juaja? Ka pengesë jo vetëm sektorin tonë, po në gjithë sektorët e ekonomisë, korrupsioni ka shkaktuar problem, pothuajse që nga pas lufta. Për mendimin tem, nuk duhet gjithçka të presim prej anës qeverisë, sepse nuk duhet të presim që ajo të jetë e përkryer. Duhet ne si shoqëri civile, përkatësisht si biznese, të punojmë më tepër në këtë drejtim, të bëjmë më tepër trysni që të eliminohet ky korrupsion. Ky korrupsion do duhet të eliminohet përmes angazhimit shoqërisë civile të jetë më e zgjeshme, sepse tek fundit, nëse analizohet më thellësisht, ato janë para taksa paguesve. Jo vetëm nuk dëmtohet vetëm një biznes nëse ka korrupsion, po direkt dëmtohet edhe qytetari përkatësisht taksa paguesit. Pse? Sepse direkt nëse marrim një analizë, shumica e objekteve që janë ndërtuar pas luftës në Kosovë, sidomos shkollat apo qendrat klinike apo gjitha ato që janë me para taksa paguesve, duhet në ndërkohë të bëhet edhe një renovim për shkak të korrupsionit. Ato janë lënë si gjysmake, nuk janë përfunduar mirë, nuk janë rregulluar mirë dhe prandaj rrezikojnë, domethënë që prapë të investojmë në ato objekte të njëjta për objektin e njëjtë. Ju faleminderit për intervistën dhe ju uroj sukses. Faleminderit shumë që na dhatë kohë për të prezantuar vizionet tona. Faleminderit. Shumë faleminderit.